Ja, ujtje. Si bëhet në këtë zonë, se thonë që nuk ka ujë fare? Ska, nuk ka ujë. Bojnë shumë për ujë. Ja vetëm në një pelë këtë ujë kemi, ka dhe këta këtu. Kushtë e kurisht dhe këtë s'ka fare. Nuk punë zonë i fare? Fare. Ja, ujë apim neve në atyre në njerit. Po, s'ka për të gjithë, po, ujë apim në njerit. Kostubacionet e ashtrirë vetëm për një pjesë të fshatit? Për fi, jo, po, personale. A jam puse personale? Personale, me, kemi që po me sonda. Po, a është kjo një tokë shteruse? Jo, jo, jo. A del ujë këtu? Po, del, po ku? E këtu në të zonë, këtu ka ujë. Vedëm në të zonë, këtu, edhe këtej, s'ka, jo kurizit e. Rreth sa shtëpi janë këtu që s'kan ujë? Në të një, janë 30 shtëpi. Faleminderit. Kam problematika me ujin. Edhe kemi problem për ujin e pishëm këtu, nuk ka ujë. Probleme kemi. Vjen bashkia patos dhe bëjmë zjarfisë të ujit këtu, nuk ka probleme. Nuk zgjidh probleme me ti në zjarfisë. Kundrejt i pagesa apo jo? Jo, pa pagesë. Po sa një zjarfisë bëhet dy familje marrin. Nuk ka probleme. Po zgjidh ujit. Nuk keni fare ujë në robinetë? Jo, s'kemi fare. Nuk kemi. Po të bazonat janë shtri? Jo, as të bazon as gjë nuk ka. Na kanë premtuar, por nuk asë jo betë. Shumë premtojnë, visi puna ju i premtojnë shumë, e nuk betë asgjë. Prej sa kohë është vazhdojnë kjo situatë? Po bërë vitën, e s'ke patë, kur të bacionë, prej kosh, s'ke patë. Ju si furnizojnë përveç autoboteve, ku shkoni me një? Ne kemi burim, në lumit e poshtë, ku shka me gomarë, me ndera vetë në gomarë, marë e ndeku, s'ka me makina, ca benë. Dhe në gjurën qarë, në qesëm gjurën qarë andenë, ku i të rjeshëm, kemi të poshtë në lumit e dy burime, marim të enë, a keqa, zhape. Po, puset? Puset, ku shka 5 lek, beri pus, ka. Aj, s'ka, do mundohet, do bredin. Pa ujë së rrit. Kemi problem, s'ka ujë. E sa ko është vazhdojnë kjo situatë? Kjo ben kome, u ka mund 20 sa vjetë që ka martu e ujë s'ka. Nuk furnizojnë e fare me ujë? Jo, jo, ne mbushtim i s'ka qenë qesëm që iknim drenijën e ati mbushtim i bidonë. Në se shkoni dhe vetë? Me hajvan. Faturojnë i për ujë? Po kur që s'bje njëri ujë fare këtu, edhe këto bashkia në i bje njëherë të ujë papishëm, që s'bje për të pirë, vetëm për të largë. Po pusa, kemi hapur? Po se kemi hapur në me gjithë ka, po s'ka ujë. Trej ka mund këtu, njërë një antë i lartë të dhe dy këtu. Ujë nuk ka. Nuk jeni fare të përfshirë në skemën e ujësilësit? Na kinjejnëve në fakt do të bëjmë, do bëjmë ujë, do të bëjmë sa mari votat edhe të përfondim as ujë, as një gjithë kemi. Në depozit këtu është poshë? Poshë, s'ka. Ja marrë në për njëzë me bidona, hedhim depozitës që lajmë. Marrë me bidona, mi laftë, ke njerëzit, ku dy bidona, ku tre së tip njeri. Në faktë është një zonë rurale, ju keni edhe bakti, ju duhet shumë duhet të ujtë, ujtë, duhet se në kemi baktitim, ta kemi lopë, që këshu, s'ka ujtë. Bje botit, jesim ujtë alu i këtu, ujtë depozitë i këmë. Vojmë, keqe kemi. Por ujë vojmë fakt, sa e që marim vota do të ubijem, ujë të ubijem, do të qëpoj me laf, ujës në kam pru. A ju premtojnë gjdo herë dhe asë gjithë? Ku bëjmë vatimet, ujë nuk ka. Vojmë të fshatë fakt, një pjesë e madhe një, se një pjesë kam puset. Jene ankuar ju për të situat? Allah, ku da ankuash, kjo zanat është gjithë një për një vend, s'ka ujë. Do bredim ku shka në për shpjet, në e për një bibidona, te për stjep tjetëri. Zona juaj vuan për ujë. Për ujë. Si a bëni? Po sa të bëjmë, ku ka burime, bëjmë i marim, kush me makinë, kush me kafsh. Ja këtu, sa të bëjmë. Eshe nevojshme, që të ketë ujë po. Dhe i tani. Sa vite ka kjo situatë? Ky vit ka qenë vitin mi keqë, që ka qenë fatësira. Vite që kanë kaluar, ka qenë më ndryshe. Këtë këni patru puse? Ka pas për pusën dhe tërë, po s'ka në rrenë puset komplet. Në përgjithsi, shumë pak, dhe më thënë, kanë gjellu që kanë pasu që bërime me të forta, kanë gjellu, po me qimë të kursyrë, dhe aji që ka, ndimon që këtë tjeti, dhe pa ujë së më të leshë. Mendojnë që duhet ndërhyrë për të kryuar sistemi në ujësilësit dhe kanalizime? Pa tjetër, duhet. E keni kërkuar ju këtë? Po është kërkuar, tani, për të kërkuar, shkuar, e thonë të da bëjmë, dhe i tani, se të bërë atje. Duhet kthehet vëmendja e qeverisë edhe këtu për sa i përket investimeve në këtë sektor. Po këtu tani këtu ka kaluar edhe fshat turistik edhe i tani nuk është bërë asnjë për parim, si rruga edhe ujë. Ka ngelu nga, domethënë që është e lidhur në dy kom bashki,
bashkë rrugëve, bashkë patodit, barabaza njëra, një tjetër, një tjetër, që rrugë nuk e lidhur akoma. Po bën 30 vjet. Kjo rrugë, ja, siç e pa vetë me. Është një fshat i braktisur për sa i përket investimeve. Ja, kjo është, ka qenë, ne do të thënë jo shumë interesimi i madh se hajde se ka ikur, pa ikur, ka ikur, ka tokë këtu, do vinë, se të bënë. Edhe i paguan tatimin, ndashtë rrugën, ndashtë tokën, ndashtë të tëra, të eshe nevojshme. Kanë ikur shumë nga kjo zonë? Po këtu kanë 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 gati 150 familje, po kanë ikur, një pjesë kanë ikur. Po prap ja, unë dhe dhe kam ta, vijë këtu, ku do venë? A i ka tokën, dhe i sa ka ma tokën, do paguaj parat, tatimin, gjera, qaj i jep kërkoj shteti. Ne se punën i përgjigju, po këto, kanë gjenë që këtë të nga dalta. Po përse përket vaditës, pëse është një zonë që kultivohet që anërishë jo, ujë, po vaditja si bëhet? Vaditës s'ka këtë fare. Vaditës nuk ka. Ka qenë një rezervuar dikua, i është mathër edhe s'ka me asuja, i shridhë me jo burim që mbron dhe këshu bëga natyra, kryon dhe asuja dhe u prishë, u blokua dhe s'ka. Po shumë që është një zonë kultivuar me shumë ullinë, si a me ullinë është shumë me kultivuar, dhe më thënë një nga fshatrat më e pasur pulli, edhe një në kone e nverit, edhe sot. Por i brektisur? Po qa të themi tani? Qa të themi? Ja, ka ngellu kështu, ka ngellu, do më thënë që. Banorëve të kësaj zone ankohen për ujë, nuk kanë. E po kanë të drejtë se nuk ka vendi thate, sidomos i vjet njëherë situata shumë e ndërlikuar, jo tek ne, po gjithandej, megjithatë, po ti se qeveria vendon bën mirë. Mungon ujë këtu? Mungon detyrimisht. Mungon ujë të si në zonat thata, edhe që kemi bënë një pusë kështu, neve kanë filluar të shterojnë, se të rëbeq. Si e bëni, ko nuk ka ujë, asë në rëbëni? Jare, o burra ku të ketë bidonat, hajvanit. Sa largë janë në burimet e zonës? Po, ka janë largë. Ja, një burim një qeshë i mirë me disë dy fshatrave drenije, si qetë, se neve në si qeta, dhe një është matan, ati është qërtet, e i është kaqë ujë, se kravë ati. Po është shumë larga, po jo? Po e larga. Sa kilometra? Po jo, ma gjeno rreth një 2 kilometra që këtu eshej, po të madrë është rrugën drejtë, vezë ati 2 kilometra është. Mungë sa këtyre kushtëve ka bërë që banorët të largohen? Po tashi, shiko, tashi nuk do themi se ikin për ujë banorë, tashi si ti, unë tjetëri, se unë jam fjerë, tashi ja unë që këtu jam, po më prinë fjerë, po duhet edhe për mirëqenjet vete, detyrimisht, kam një jetë të tërë fshatë, po do vete unë ati, edhe ti si ki vajtë në Tiranë, ati, ti, ti, tashi, nuk duhet nisim vetëm nga kjo punë, se largojnë për ujnë. Po, njerëzit edhe shkojnë emigracion, morën e 5 lekë, kërkojnë jetën më të mirë, kjo është puna. Tashi, po, u dha mundësia. Kanë betur shumë njerëz të fshatë, se ka pa? Ka, këtu, kanë qenë 150 familje, jo vetëm kërë, se fshati nuk është këtu. Është edhe një lagje më tanë, edhe një lagje lartë e Sadik Ismaili në Kokoj këtë. Dhe sa kanë betur? Po nuk, të si nuk e ti, po ja gjysh me fshatin zere se ka ikur. Falinderit. Kaqë.